Kjo është periudha më e përshtatshme për plehrimin, krasitjen e pemëve dhe ullishtës. Nëse pema lihet e lire pa krasitur, kurora e saj do të rritet dhe do të zhvillohet e çrregullt, do të jap me pak fryte dhe me cilësi të ulët. Krasitja është arti i ndryshimit në mënyrë natyrore të rritjes së pemës me qëllim shtimi të prodhimtarisë të frutave dhe cilësisë sa më të lartë të tyre. Krasitja duhet të formojë kurorë të qëndrueshme të pemës, e cila në prodhim të plot mund të mbajë tërë prodhimin pa thyerje të degave. Janari, shkurti janë 2 muaj adekuat për krastitjen, apo si thonë na ato popullor që kirja e hardhisë dhe kivit, më thënë pemë pak si zvarice, ato dhe më thënë do të me nisë para se fillon lëvizja e langjeve, dhe më thënë para vegetacionit, se me banu në krastitjen e tyne, atër kemi damtime ma të mëdha dhe rrezikimi nga smundjet e ndryshme, infeksionet e ndryshme në ato vendet ku prehen. Këshilltari për bujqësi pranë komunës së Ulqinit Omer Dragovoja shpjegon rëndësinë dhe metodën e krasitjes. Ai shprehet se krasitja ka 3 faza. Kjo periudhë është periudha kur procesi i krasitjes tek pemët frytore është në fazën përfundimtare, ndërsa tek agrumet dhe ulliri është fillimi i procesit që mund të zjasë edhe deri në mes të muajit prill. Gjithashtu në fillim duhet të përcaktuar përformën e kurorës dhe krasitja të përshtatet kurorës së dëshiruar, me formim të degëve skeletore të nevojshme, atyre të rendit të dytë, formim të rregullt të vazhduesit, eliminimin e thithkave të tjera. Me krasitje duhet eliminuar degëset e infektuara me sëmundje të ndryshme kancerogjene, ato të dëmtuara dhe të thyera, të mbahet kurora e ajrit. Faktikisht edhe shkurtja është muaj që janë njerëzit duke i krastit, hardhin dhe kivin. Dhe më thanë, në hardhi do të masin të bat një preventiv mbrojtëse me mas tepër me preparatet të bakrit, si ish lëngu bordodes, dhe mund të themi që një fazë e kryrjes kalon me këtë stërpikje. Në pemë të ri kemi disa afate të përshtatshme, dhe më thanë gjithku ashtë si preventiv, dhe më thanë ose si një dukuri që duhet mu përmbajt në lëvizjen e langjeve, dhe më thanë kur është bima në qetësinë relative, dhe më thanë kur ajo është me një fjalë si kur ajo nuk mund me qenë total në qetësi relative, por ajo nënkuptohet, dhe më thanë në fazën dimnuse, atëherë dhe më thanë bëhet krastitja. Kemi të ulliri apo të agrumet, ke ulliri kemi të periudhën mas mirë e fillimit krasitjes prej diku mesi shkurtit apo 20 shkurti deri në fund të marsit. Pse? Për arsye se temperaturat vinë duke u ngritur dhe rreziku nga ngricat apo temperaturat e ulta, domethënë i largohemi, me janohemi, sepse nuk është preferueshme që krastitja të bëhet kur temperaturat e natës shkojnë 90 gradë plus Celsius. Domethënë duhet me qenë përmi 10 gradë Celsius me qenë, domethënë koha adekuate e përshtatshme për krastitjen e ullirit. Domethënë me krastitje duhet të kenë kujdes ato që merren me krastitje që me janimi i atyne degëve të cilët janë të thata, degët apo degëzat e damtuara, degët e smura, të gjitha këto domethënë do të menjanohen, do të bëhet domethënë formimi i jepet një kurorës, çelja në mbrëmësi, domethënë për që të bëhet ajrosja sa më e mirë e kurorës, si thonin në përdo seminare në për Dalmaci, thonin që të mund të fluturoj zogu ndërmjet degëve, domethënë në kurorën e ullirit. Domethënë ai është një krastitje shumë domethënë e volitshme, adekuate për këtë bimë. Mbas, domethënë, krastitjes duhet të bëhen lyrja e atyne vendeve ku është prerja e degave, domethënë për mos më ardhi ndonjë infeksion, domethënë bëhet me anë të dyllit, që është dyll special për ai më tepër e përdoret edhe për
lyrjen e kur bëhet shartimi, domethënë me fjalë me dyll. Bëhet domethënë mbrojtja e atyre vendeve ku kemi bërë prerjen e degzave të ullirit. Te krastitja e agrumeve fillon pak një periudhë pak ma vonshme, për arsye se edhe lëvizja e langjeve të mandarinave fillon pak ma vonë se ke në krahasim me ullirin. Aty kemi ma tepër, domethënë atë periudhën prej mars-prill. Domethënë periudha ma tepër ka gjysma marsit, njësoj është domethënë heqja aty në degave të smura, të thata, të dëmtuara, domethënë çelja e mbrëmësisë, për arsye se edhe rendimentet nuk janë aq të kualitetit të mirë në mbrëmësinë të bimës, domethënë të agrumeve. Domethënë se aty bëhet çelja e hapësirës së mbrëmshme të kunoris së agrumeve, qoftë mandarinave apo tyne citrusëve të tjerë. Mbas kësaj duhet ato me janimin e degzave të largohen, për arsye se evitohet mundësia ndonjë paraqitjes ndonjë smundje dhe ato normalisht duhet për të djegur ndonjë vend jashtë plantazhës. Mandej duhet kemi kujdes që të bëhet pas krasitjes të bëhet edhe mbrojtja e bimës, domethënë mos të vinë deri ke ndonjë infektim, domethënë duhet të bëhet mbrojtja si nga smundjet ashtu edhe nga dëmtuesit. Kemi me anë tyne vajrave, me vajra të bardh, domethënë me preparate që kanë bakër dhe me vajra të kuq, domethënë kemi edhe kundra smundjeve edhe kundër dëmtuesve. Kundra dëmtuesve kemi preparatet, domethënë bazë të oksidit të bakrit, ku kemi edhe quhet edhe vaj i kuq, ku bëhet domethënë trajtimi kundër smundjeve dhe dëmtuesve. Mandej kemi edhe kundër smundjeve, ai është lëngu blu apo bordolez, që i thonë na çorba bordoleze, ajo domethënë ka për qëllim domethënë luftimin e smundjeve tek agrumet. Edhe te ullishtaria, njësej mbas krasitjes është e preferueshme domethënë mu stërpik me lëngun bordolez apo me këtë çorbën bordoleze, për arsye se bën një farë dezinfektimi mbas krasitjes, edhe njëkohësisht ruan gjethet për mos më ardhur ke përhapja e smundjeve, si është ajo smundja syri i pallojit, që është shumë prezente te ullishtat tona. Po, kjo është, si mund të themi, si shpat me dy teha. Njëkohësisht është mirë se mund të fillojë vegetacioni më herët, por është një rrezikshmëri se në qoftë se na paraqiten temperaturat e ulta, ngricat, atëherë do të shkaktoj dame, domethënë si mund më bëjmë pas domethënë fund marsit apo fillimi i prillit, gjysma marsit, e na kemi këto temperatura shumë të larta, ku domethënë ku te bima domethënë fillon shumë më herët bulzimi apo çelja e sythave, ku ato janë shumë të ndihshme ndaj temperaturave të ulta, dhe atëherë kishte marrë deri ke ngrirja apo tharja e këtyre sythave, dhe do të ndikonte në rendimentet e këtij vitit. Kështu që mund të bëj zvogëlimin e rendimenteve dhe normalisht do të psoj edhe bima deri te tharja e atyre degzave të njoma, gjethave,